E Çekisë me Korenë e Jugut. Kjo do të prish shumë punë, besoj që do të na prish shumë punë. 4 mëngjezit, pa problema. Në orën 4. Trajner? Po, fa lodhë prej fushatës, Genta dhe më thonë ka obligime firmë. Është... Që shë patë jam një firmë? Nesër ka me dalë një shëtaj pa nesë. Ndaj objekt më gjigant. Qyre, une, edhe unë jam mësu historikisht, historikisht jam mësu unë qyre, historikisht jam mësu unë gjithë me hongër, kështu që unë e përri për këqyrin. Në emër të grupit, a? Në emër të grupit. Përfaqësuesi i grupit. Përfaqësuesi i grupit, përri për këqyrin luajnë deri në sabah. Na kem kohë një herë ku vdesa të konstituohet kuvendi, kështu që... Mu kanë lodhë që Armendi me zgjedhje, me nena, Po po më vjen mirë që pe çoni mirë mas zgjedhje, me konë qështu edhe para zgjedhje me çu. Jo, Do të paraqesi problem kjo orar? Kemi, zakonisht ja, ja, nuk politik problem. Kena mospajtime dhe gjithë pozitë opozitë kanë mospajtime. Por kjo duhet të quhet rivalitet. Jo kundër armik apo rival. Këto janë brenda sozave edhe në kuvend edhe në debate televizive. Po prapë se Nëse këta e teprojnë ka herë pak, po na apet. Këta nuk e teprojnë. Ja, këta janë, këta janë. A për që që nisi? Mos vazhdoni se pe prishni koalicion. Rrini mirë, rrini mirë. Rrini mos jam nesni tani se mos bëni shkaktar. Po mos bëni shkaktar. Referin e kena tash këtu. Diçka pas ka lëviz, tene, diçka pas ka lëviz. Po qyre, janë kombinim i mirë. Këta e kanë liderin e fort, këta.